Slada muce. A, kur s'ka fol e kur s'ka për fol. E dite, je ti që vje ke live-et e mia. Po. Ka për tutin. Ku komentu? Sa e do. Je ti që vje ke unë. Po, vi, ke shumë për drejt. E di vete. Prapë në senca TikTok. Më pa bajat më kjo, i sua. Jam fansja jo dhe suada. Ke diçka tjetër përveç live-et. Unë jam kicja, fanse, po se do të shumë për bjema e kam. I ke burre. Kristiana Ndreçka. Ti ke qenë, kur kam dalë, ke burë. Ta pasë studë asë për të mburë asë një gjese. Ke bo karjerë mole, valaj. Kam dhe shembur. Karjerë mole. Kam dhe shembur. Karjerë mole. Kam dhe shembur. Si do mos... Për mu, flasi vi, pas ke nevojt të shtipo. Si do mos kur dinje me break live, disa shembul i mirë je, me break, ma Se kapesh të live, mo i zdojnë, një në shpi këtu, mo i zdojnë, kapu karriera, me debatin këtu. Jo, karjera, karjera. Mo i kapu me debatin këtu, mo i më fletë për live, për TikTok-et, 50 miliard, 100 A, fole për karjerën. Kapu më këtu, më fole për karjerën e kam këtu, ja për të regojnë. Karjerën. Fal, ku e gjujtë të prekët se s'kum pak të Ala me karjerën. Ho, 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 Kjo e fërë marru, më shi ka fytë, por asë zë të lasë Ka fyë ekranin shqiptar. Një kore, ja, Edhe kjo ka marru. Ndra femrave. Ka fyë ekranin shqiptar. Ka, ka dhe shqiptar. Ka buk, buk ka, pa mërë. Ja, për zë të ka fytë avu. Pak shëqer, pak krip, pak... Lordi, ja, ka fytë avu. Ri, ka fytë avu. Dy, dy, ken kas. Mu të thash, për mu flasin vipat, nuk është... O, shë amoj, për me... Ke godit, dy. Me ku ka njëri i dikë të ishik, dy. Jo, jo, vërtetën. Jo, jo, jo këtu e jo. Ka qenë dy episode, më ke godit dy. Shurë mu njëri ku ka njëri. Loli, ta bëj be në Allah të mas... Së bo be, s'ka gjë farë. Me të gjut njëri ty, Lolo, nuk ja le mangut. Ty me të gjut njëri ty, Lolo, nuk ja le mangut. Kadal, kadal, mës ma, dë, mës ti po mëno që pëta bëj rafshin, asha? Jo, më jo, unë. Se ti po flet seriosisht apo jo po? Po për atë Allah lart seriosisht pula apo don? Unë e kam bërë publiku nga i top telefoni Samsung Nokia 2012 ta që kam bërë publiku për vetëm të rrasim më këta Një Nokia 3310 Po Me i Nokia Që s'mate baterie Që s'mate dreqi baterie Vila laj dreqi s'mate baterie Ama dreqi Për tani ke Për na jo marë për gjotë tjetër Po plas me Lolin t'i skepë Ti e për Omar, për Omar ka Për Omar jeti Je sekretar ti. Po gjë tjetër. Je sekretar ti. Po flas për ty unë. Jo, jo, po unë po flas për ty. Po flas për Lolin, unë për ty. Po flas për ty. Unë po flas për ty. Nuk të shoh ku je, çfarë je. Jo, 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 jo. Ku je? A, batutat e mia, s'e shoh. Jam online për ty ja. Boll të vash vëmendje për sot se valla ai Natën kiçe. Natë, më munde, më munde. Shi pra nesër. Më munde, pa par. Ku do të shkoj? Do të shkojmë nesër. Pra tin tjetër, do të shkojmë me ty. Më munde, bravo, Suada, je pa par. Do shifemi se s'bon, ku jemi? Je pa par, Suada, je pa par. Good night, baby, good night. Je pa par, Suada. Oj, Suada, e di me këpër fletja po jo? U për lojt ha me dhem, jo ty po. Gute nakte.